Mirëmëngjes, do të jemi së bashku për titujt kryesor të shtypit të ditës. Do të fillojmë me gazetën Panorama, hapet sot me kryeartikullin vendos qeveria ndryshon ligjin për shitjen e pronave. Kush përfiton? Zbardhen në ndryshimet në ligjin për shitjen e pronës shtetërore, krahas privatizimit shtohet edhe tjetërsimi i tokës. Rastet kur do të vendos qeveria dhe si aplikohet do të keni mundësi të lexoni në faqen 5. Zyrtari i Komisionit Evropian shqetësim për menaxhimin e Bregdetit në jug. Komisioneri Han probleme me tokat në Shqipëri. Pronarët legjitim janë privuar, do të lexoni në faqen 4. Zgjedhje të nxisim konkurimin. Ambasada e SBA-s përshëndesim opozitën e re në parlament. Do të lexoni në faqen 3 të gazetës Panorama. Presidenti Meta kthen vetingun, ligji presion mbi policin. Grabitja në Rinas, emrat e dy miqve të Muratajt që po hetohen, do të lexoni në faqen 6. Opinion për nevojat e partisë nga Aurel Plasari, do të lexoni në faqen 10. Në një tjetër opinion do të lexoni nga Niko Peleshi, ne dhe Europa përtej një rezolute. Po ashtu Panorama Plus shoqërohet sot me titujt kryesor, festoj si beqar Eva Murati, hakmerret me djalin e Topallit, tregon SMS-t me futbollistët. Prezantuesja sportive Lej Kraja, atë që dua e marr, Fjolla Morina nxjerr veten në shitje. Janë këto disa nga titujt kryesor për të përditshme Panorama, e cila sot shoqërohet edhe me suplementin Panorama Plus. Ne do të vijmë me një tjetër të përditshme, është Gazeta Shqiptare, hapet sot me kryeartikullin. Pronarët, familjet që ndajnë 10 milion euro. Unaza e re, vendimi plot parat për ata që do t'ju prishën shtëpit. Emrat, vlera që përfitojnë 146 pronarët e ndërtimeve nga pallati me shigjeta tek rreth rrotullimit të Shqiponja. Kompensimi për tokën Truall, Ar dhe Godinën. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nxisim këdot futet në zgjedhje, përshëndesim grupet e reja në parlament. Ambasada Kuvendi vazhdon të funksionoj. Opozita me dill dhe shehi, marrëveshje me Partinë Socialiste me kusht që të largohet Edi Rama, do të lexoni në faqen 3. Kontrolle në Fushkruj, grabitja në Rinas, kush janë dy të dyshuarit e tjerë, lidhja me Muratajn. Po ashtu në gazetën shqiptare do të lexoni dekreti i presidentit me ta kthen në kuvend vetingun në polici, ka terren për ndikim politik në faqen 2. Lindi Binjak në vitin 1982, nëna më than vdiqën, nuk i pa shkur. Projekt ligji amnistia në burgje, ministria ndryshon draftin, ja kush do të përfitoj. Privatizimi i ligji i ri, qeveria i hap rrugë blerjes së pronave shtetërore. Vipat botror, pushime në Prestigj Resort në brendësi Sajmir Tahiri, baba për herë të dytë rrëfehet Marina Fara. Po ashtu në gazetën shqiptare do të keni mundësi të lexoni edhe opinionin e ditës. Arm pushim nga Fatos Çoçoli dhe nga Petrit Vasili, vëmendje, zgjedhjet nuk janë fushata grumbullimi patatesh. Ishtë këto titujt kryesor për gazetën shqiptare. Vijojmë tani me një tjetër të përditshme, është Gazeta Telegraf, hapet sot me kryeartikullin. Deputeti i ri jep se nuk pranova milionat dhe privilegjet personale. Denoncimi i kandidatit të bregdetarit i cili dogji mandatin dhe nuk pranoi milionat e ofruara për të bërë deputet, do të lexoni në faqen 2. Zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Forumi në Telegraf flasin në deputeti i Partisë Socialiste Gjetanit, pa evitueshme, ish ministri Gjosha, e vetmja zgjidhje për të dalë nga kriza, Duka, kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste, të krijohet qeveri teknike. Ndoka, kryetari i PDK-s, zgjedhje parlamentare dhe vendore pa Ramën në kryeministër. Zgjedhjet vendore të 30 qershorit, profesor Kume dhe Artan Lazaj, opozita e re nuk mund të regjistrohet si subjekt elektoral me siglën PD-LSI. Hyqmet Zanaj e besoi kadaren, por nuk e kuptoi pse nuk flet. Njeriu që u përball me diktaturën tani po hesht, do të lexoni në faqen 11. Frank Shkreli, ish drejtori VOA-s, lidhjet ngushta ushtarake midis Shqipërisë dhe SBA-ve, NATO dhe marrëveshja e parë ushtarake në Washington, do të lexoni në faqen 10.
Dosier nga profesor Dr. Spiro Mohilli do të lexoni si u çlirua Leningradi pas 900 ditë rrethimi. Kundër mësymi a ushtrisë së kuqe, refuzimi i Hitlerit për t'u tërhequr nga bilanci tragjik që mori mbi 1 milion jetë njerëzish. Emigracioni në Itali dhe SBA, dekreti i flukseve 2019 do të lexoni faqen 18. Suplementi mjeku në familje si të mbani në kontroll hipertensionin arterial. Po ashtu të keni mundësi të lexoni edhe mozaik dhe aktualitet, janë 3 tituj kryesor, ndërkohë në opinion dhe koment për cilën demokraci po luftojmë, nga Zamira Çavo dhe hemoragjia e shpresumburve në faqen 6. Do të vim tani me një tjetër të përditshme, është Gazeta Mapo Weekend. Hapet sot me kryeartikullin 11 ditë më pas, misteret e supergrabitjes në Rinas, pikpyetjet e një sulmi me armë në pistën e avionëve, nga hyrja në aeroport, shkëmbimi i zjarrit dhe emrat e disa të dyshuarve që kanë dalë në media. Askush nuk thot sa para u morën dhe të cilës bank janë, pse sot policia nuk ka prova për të zbuluar autorët. Në profil do të lexoni Gent Caka në ditët e provës së zjarrit. Ministri i jashtëm në detyrë Gent Caka ka kaluar deri tani jo pak ditë të trezuara. Qeveria dhe në veçanti kryeministri janë kujdesur dhe kanë investuar shumë tek djali i ri kosovar. Intervista zëri liderëve shpirtëror për dialog sapo dëgjohet nga politika. Flet për gazetën Mapo, sekretari i përgjithshëm i Këshillit Ndërfetar Gent Kruja do të lexoni faqen 10 dhe 11. Koment nga Imer Mushkolaj, politika e fallit, do të lexoni në faqen 8. Një tjetër koment, presidentin Trump e presin kohë të vështira. Opinion nga Gavrosh Levonja, absurdi i opozitës së re. Po ashtu në Mapo letrare do të lexoni nga Mujkom Zeqo, Krishti poeti i Nazaretit sipas Fanolit. Identiteti rrëfimtari Petro Markos nga Antela Spaho Volis. Gentiana Kone shkruan akuarel Vienez. Do të keni mundësi të lexoni nga faqja 17 deri në 22 të Mapo Weekend. Vim tani me një tjetër të përditshme, është Gazeta Shekulli, hapet sot me kryeartikullin Zgjedhjet, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve anullon tenderet e fletëve dhe kutive të votimit. Situata e paparashikuar shtyn sigurimin e materialeve zgjedhore. 3 tendere të mbarvajtjes përfshin kutitë e votimit, dhomat e fsheta dhe vulat. Do të lexoni faqen 4 dhe 5. Denoncimet të rrezikojnë shefin e prokurorisë së apelit, një shkrim në faqen 11 nga Dritan Peka. Dua të shes veshkën që të ndihmojnë vajzën paraplegjike. Babai fatkeq prej 12 vitesh, Agim Picaku apelon për ndihmë. I papun me një vajzë të sëmur vendos të bëj aktin ekstrem, do të lexoni faqen 12 dhe 13. Zgjidhja, shqiptarët e Maqedonisë së Veriut t'ia japin votën Blerim Rekës. Në faqen 7 do të lexoni Leila Moses Onesh, nxesim këdo të regjistrohet, zgjedhjet mundësi për opozitën. Pakti i zgjidhjes platformë për shërimin e sistemit politik, flet për shekullin gazetarja e Brukselit. Bashkimi Evropian rrezikon të shtyjë sërish vendimin për hapjen e negociatave. Profesorët, sondazhi i qeverisë me studentët favorizon privatin, do të lexoni në faqen 16. Unaza e madhe, emrat që do të përfitojnë 10 milion euro. Publikohet lista e familjeve që do t'ju shpronsohen për t'japur rrugë projektit të Unazës, hapen procedurat për 146 emra. Do të kalim tani tek një tjetër e përditshme për datën 20 prill 2019, është shqiptaria.com, hapet sot me kryeartikullin Leshaj mesazh Berishës. PD mund të bëhet band, po nuk pengon dot votën. Intervista në Report Televizion, Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj i përgjigjet ish kryeministrit Berisha pas deklaratës për një 97 të dytë. Të drejtën për të votuar qytetarët nuk ka heq askush. Policia e aftë për të garantuar zgjedhjet. Grabitësit e Rinasit do të arrestohen, refuzimi i Metës për vettingu në polici jo ligjor.
Raporti i Komisionit Evropian, shqiptarët 32% më pak kërkesa për azil, 27% më pak shkelje kufiri. Migracioni i palishëm i shqiptarëve në vendet e Bashkimit Evropian në vitin 2018 ka rënë në ndjeshëm krahasuar me një vit më parë. Komisioni Evropian Shqipëria ka ndërmarrë hapa për të përmirësuar efektivitetin e zbatimit të ligjit, për të luftuar krimin e rënd dhe të organizuar, do të lexoni faqen 6 dhe 7 të shqiptaria.com. Pronat të projekt ligji, toka shtetërore mund të privatizohet edhe pa garë, do të lexoni faqen 8. Komisioneri i Bashkimit Evropian Johannes Hahn, Shqipëria situatë problematike me të drejtën e pronës. Opozita e re, garda e vjetër e PD-s në partinë e Erudina Hajdarit. Vajza Azem Hajdarit lëvizjet për krimin e një partie të re, SBA mbështet planin e Erudina Hajdarit për të futur në zgjedhje. Ja, 6 reformat e reja nga pagat tek rindarja e vendeve të punës, administrata publike, do të lexoni faqen 4. Lista shpronësimet për punimet e gazsjellësit TAP, emrat dhe kompensimi financiar. Vjem tani me një tjetër të përditshme, është Gazeta sot, hapet me kryeartikullin SBA mesazh Metës dhe Berishës për lidhjet me Moskën. Pentagoni vjet në lëvizje për të ndalur influencën ruse në Tiranë. Ja, detaje do të lexoni faqen 2 dhe 3. Rusët në alarm pasi u dështoi plani i destabilizimit, sulmojnë personalisht Ramën, i rikthehet debatit për Shqipërinë e Madhe. Ambasada amerikane fundos PD LSI mbështet futjen e Hajdarit dhe deputetëve të rinë në zgjedhjet e 30 qershorit. Erudina Hajdari, gati e partinë e re me figurat e njohura të Partisë Demokratike, pritet të afroj Patozin, Topallin, Boden e Imamin. I jepet një tjetër goditje Bashës. Presidenca kthehet në seli të Shqupit, me ta bllokon ligjin për vettingun në polici, sulm qeverisë pas tërheqjes së Partisë Demokratike nga protestat. Nisin përçarjet në Partinë Demokratike, 10 antar të Këshillit dalin kundër Lulzim Bashës për bojkotin e zgjedhjeve. Sali Berisha rrit presione, do të lexoni faqen 4. Presidenti i merr në mbrojtje Mynir Konin, nis promovimin në mediat pranë tij, anashkaloi skandalet e rektorit. Do të lexoni faqen 8. Nis beteja për krye prokurorin, Olsian Çela shpall i pari kandidaturën, Arta Marku 10 dita fat të vendos në qoftë se do të hyjë në garë, do të lexoni në faqen 9. Bankat shtrëngojnë kriteret e huas për investime dhe blerje banese, bie kërkesa e biznesit dhe qytetarëve për kredi. Mëtej në gazetën sot, do të lexoni dokumentet ja si u kryua partia fashiste dhe si italianët tentuan të mashtrojnë shqiptarët. Mussolinit ju dha titulli qytetar nderi i Shqipërisë. Anastas Angjeli Puç Ramës për Akademinë e Shkencave kërkon të kapi institucionin me ligjin e ri. Jashtkëllet flagrante të deputetit do t'i lexoni në faqen 9. Në koment dhe analizë të gazetës sot do të keni mundësi të lexoni. Nga Besi Bekteshi, intelektualet e inatosur si lumpen militantët e një dumb babës. Nga Kristo Mërtiri, Sejfullah Malshova dhe urtësia Labe, iku Korda Jatagani, doli Pena dhe Melani, do të keni mundësi të lexoni në faqen 16 dhe 17 të gazetës sot, dhe unë kështu edhe me titujt kryesor të kësaj të përditshme, vijojmë me gazetën Dita, e cila hapet me kryeartikullin Notre Dame komedia në Tiranë. Për hipokrizin, për aleancën e heshtur mes të pandëshkuarve e të korruptuarve dhe për profetët e vetëmëruar të studiove televizive, të njëjtit përhershëm të konsumuar, por të pashtershëm. Nga teatri absurd mediatik të grotesku politik i trishtimit të presidentit, kryeministrit e të tjerve, ligështoni për Notre Damein ton, për Shqipërinë që vazhdon të digjet e përvëlohet, do të lexoni nga faqja 2 deri në 3. Rritja e antagonizmave amerikano-gjermane, e shtuna e Janush
Bugajskit në dita do të ndaj përgjithmonë Europën, thyerja mes presidentit Trump dhe kancelares Merkel. Askush nuk është votuar nominalisht në PD-LSI-PS nga Arbenduka në faqen 6. Rrëfime nga koha e Gardit, Tota Mije nga Gim Vinca në faqen 16. Po në gazetën në dita, ju do të keni mundësi të lexoni nga Bedri Islami, Rudina, babai i saj, heroi rem dhe bajlozi që e përdori gjallë e vdekur. Në brendësi, hulumtimet e fundit mbi opusin On Furian nga Mujkom Zeqo, shërbëtorët me Laura Nezhën prek majat. Kujdesi që duhet të tregoni në përdorimin e antibiotikëve dhe shqetësuesve të tjerë, mjeku në dita, do të lexoni faqen 12. Vijmë tani me një tjetër gazetë, është Koha Jon, hapet me kryeartikullin Zgjedhjet pa opozitën sjellin vetëm konflikt. Në mënyrë paradoksale, disa ndërkombëtar po mendojnë se stabiliteti i vendit garantohet me kryeministër Edi Ramën. Në fakt është e kundërta. Kriza u prodhua nga Edi Rama dhe vazhdimi i qeverisjes së tij është shkaku që prodhon destabilitetin më të madh në vend. Ambasador ndërhyni me mendje logjik për një zgjidhje të gjithpranueshme, se nuk është vonë. Ndërkombëtarët e kanë zgjidhjen se strehohen nëpër ambasadat e tyre, kurse populli në përplasje mund të shkojë në gjakosje. Ndërhyni se flitet për popullin e thjeshtë, do të lexoni faqen 3. Shtetet e Bashkuara të Amerikës jemi partner të fortë me Shqipërinë. Fatmir Mediu, parlamenti është kthyer në një haltore të Edi Ramës, do të lexoni në faqen 5. Dekreti presidenti kthen në kuvend ligjin për vettingun në polici nuk garanton panshmëri, do të lexoni në faqen 9 dhe 11. Plan për shembjen e 94.000 banesave paloka, thirrje qytetarëve. Rëzoni Ramën përpara se t'ju rrëzoj shtëpit. Ish-ministri edhe Niko Peleshi kritika kryeministrit Edi Rama. Opozita e opozitës, kryeparlamentari Gramoz Ruçi i jep një dorë Rudina Hajdarit. Rikthimi i vizave, Berisha, vendimi i Holandës, akt akuz ndaj narkoshtetit të Ramës. Do të lexoni faqen 2. Qëndrimi Petrit Vasili, as SBA as BE nuk kanë shndruar senatet dhe dhomën e përfaqësuesve në vend krimi si Rama, do të lexoni faqen 4. Analizë kush do të jetë presidenti i parë i Maqedonisë së Veriut, do të lexoni në faqen 18. Ishin këto titujt kryesor për Koha Jon, kalojmë tani tek një tjetër e përditshme, njihemi me titujt e gazetës Tema. Hapet sot me kryeartikullin Amerika përshëndet edhe krijimin e grupeve të reja parlamentare në kuvend, SBA thirrje partive jashtë parlamentare, pjesëmarrja në zgjedhje e vetmja rrugë, do të lexoni faqen 4 dhe 5. Aleatët e Lulzim Bashës, nëse Rama bën zgjedhje pa ne, do të ketë trazira dhe luftë, nuk durojnë dot votuesit tanë, do të lexoni në faqen 3. Monika Kryemadhi i sherr me qytetaren në studio, bëfshin helm për fëmijët nëse kanë vjedhur qoftë një lek. Jetojmë me shpatullat tona ndaj qepegojën, do të lexoni në faqen 5. Rrëfimi i Ajet Toskës ju tregoi porosit që më dha sigurimi i shtetit kur takova Enverin në tetorin e 84-s, do të lexoni në faqen 10 deri në 11. Editorial nga Mero Baze, Meri një qetë kuisjet për luft në faqen 8, nga Lorenz Vajgjeli, tulipani holandez që trazoi qerpiç politikën e Tiranës, po ashtu në faqen 8, nga Bledi Lumani, dyet e Lulzim Bashës dhe një K, në faqen 9, nga Brizida Gjikondi, presidenti i Republikës, duhet të mbrojë fëmijët e tij. Ndërkohë, në faqen 6 dhe 7 do të lexoni Han Prona, ky hall i madh që ka Shqipëria që duhet ta zgjidhë qeveria. Bizneset italiane dynden në Shqipëri, arsye pse po braktisin vendin e tyre në faqen 11. Antena brenda familjes, Jari sqaron demokratët se zëri i Amerikës ka tradhtuar. Ne do të kalojmë tani tek një tjetër e përditshme, është Gazeta Standard, hapet sot me kryeartikullin
një vit në xhungël. Mungesa e checking balance, katastrofa e rendit kushtetues në Shqipëri, varrosja e shtetit ligjor dhe mbretërimi i shtetit autoritar. Ligji për vettingun në polici, presidenti Ilir Meta e kthe në kuvend, nuk garanton standardet për pavarësisht dhe panshmëri. Ngërçi pronave komisioneri i Bashkimit Evropian Han, Shqipëria, situatë problematike me të drejtën e pronës. Kalem tani në një tjetër titull, opinion, këmbana të bien për të gjallët nga Sali Berisha në faqen 9. Opinion, vëmendje, zgjedhjet nuk janë fushata grumbullimi patatesh të kalbura të krimit nga Vasili. Burri i deputetes së Partisë Socialiste, prokuror pa veti nga Libea i Rama, ka edhe një ushtar më shumë në drejtsinë e deformuar. Fluturimi i parë mashtrimet me projektet e shpallura, Air Albania fluturon si një linje tërkish. Është këto titujt për gazetën Standard, kalojmë tani tek një tjetër e përditshme, është integrimi hapet me kryeartikullin Demokracia në rrezik, Petrit Vasili, media e kërcënuar nga Edi Rama dhe krimi organizuar. Po në gazetën Integrimi do të lexoni koment, është bujësia o idiot nga Ervin Resuli. Klevi Pojana do të lexoni askush nuk mund të mbuloj më zullumin e Edi Ramës. Vlerësojmë qëndrimin e presidentit Meta, zëri i Amerikës dhe Birn godasin kryeministrin për mungesën e lirisë së medias. Intervista ish deputetes së LSI-s për televizionin News 24, Klajda Gjosha, kapja e shtetit po sjell një grusht shteti, parlamenti një teatër kukullash. Elda Ballabani, 2 fjalë për piktorin e çoroditur. Do të vijmë tani me një tjetër gazetë, është Gazeta Liberale me kryeartikull. Apokalips elektoral, apo shkojmë drejt të pamundësimit të zgjedhjeve të 30 qershorit dhe profecisë për përplasje civile. Skenarët e tjerë nga Partia e Re Rudina Hajdarit deri tek shtyrja e zgjedhjeve në vjesht dhe hapja e spirales për zgjedhjet e parakohshme. Dita e parë në auditor, fytyra të shumta të jetës profesionale nga Ylliet Aliçka, profil Gent Cakaj, 90 ditët e tij si ministër nga Reldar Dedaj. Rahman Perllaku, rrugtimi një shekulli në librin e botuar nga Wet Press. Editorial opozita para një vendimi të vështirë për zgjedhjet nga Preç Zogaj, do të lexoni në faqen 3 të gazetës Liberale dhe do të kalojmë tani tek një tjetër e përditshme, është Gazeta Panorama Sport. Hapet sot me kryeartikullin Përplasja e trajnerëve, nuk e dua Partizanin kampion. Gega replik me Memën, fitojmë edhe derbin e fundit. Europë dhe mbijetesë, dridhet superiorja. Luhet një javë për Okada, shehi Skënderbeu ju del pa kompromise. Tirana si finale me Kuksin, të kujt mund t'i japin një asist nga Fushkruja. Opinion do të lexoni me Edi Rejan, rikthim në normalitet nga Ylli Aga në faqen 14. Ish kapiteni Cana ngrin trajnerin e ri pa eksperiencë në kombëtare. Allegri do fest cërështata e bëm në brek me Ajaxin. Spalletti me Romën mbyllim llogarit për Championsin, do të lexoni faqen 17. Gattuso nuk do blof me Parmën si një finale në faqen 15. Manchester City rigjen Tottenhamin, Pep dua hakmarrje. Reali bllokon Luka Jovicin për 60 milion euro në faqen 21. Ishin këto titujt kryesor edhe për gazetën Panorama Sport dhe këtu përfundojmë me shtypin e ditës, ritakohemi bashkë në edicionin informativ.